Të dashur nxënës, mirë se po takohemi sërish. Sot në lëndën Shoqëria dhe Mjedisi do të mësojmë më shumë për njësinë mësimore. Japim dhurata, falim dashuri. Kjo njësi mësimore është në librin Shoqëria dhe Mjedisi në faqe 38. Çfarë po shohim këtu? Këtu po e shohim një vajzë që quhet Ana. Ajo po ju jep ftesën shokëve të saj për të shkuar në ditëlindje. Anës i erdhën shokët dhe shoqet e saj. Ata festuan ditëlindjen. Në fund, Ana mori shumë dhurata. Ajo u gëzua shumë nga dhurata që i mori. Kujt i japim dhurata? Dhurata i japim vëllait, motrës, shokut, shoqes apo dikujt nga antarët e familjes. Dhurat i japim edhe gjyshit apo gjyshes. Dhurat i japim edhe njerëzve të cilët janë në nevoj, apo njerëzve të verbër. Dhurata u japim edhe njerëzve të cilët nuk mund të esin dhe që i përdorin mjetet të tjera si që është karoca. Të gjithë këta njerëz që ne u japim dhurata, i bëjmë të lumtur me dhurata që u japim. Mësoj më shumë. Para se t'i japim dikujt dhuratë, para se të bëjmë plan, ne duhet të kemi parasysh 4 hapa. Hapi parë është, mendo kujt do t'i bëni dhuratë. Do me thënë, ne duhet mendojmë se kujt do t'i bëjmë dhuratë. Hapi dytë, çfarë dhuratë i pëlqen atij apo asaj? Pra, në mesin e shumë gjërave, ju duhet ta dini se cila është dhurata më e pëlqyer. Hapi 3. Mbështjellë dhuratën me letër dekorative. Pra, dhurata duhet të mbështjellet mirë dhe të zbukurohet. Hapi 4. Jepja dhuratën duke buzëqeshur dhe duke i thënë fjalë të mira. Pra, kur japim dikujt dhuratë, ne duhet ta shikojmë në sy, të buzëqeshur dhe duhet t'i themi fjalë të mira. Çfarë po shohim këtu? Në ditë feste, të gjithë mendojnë që të bëjnë dhurata për njerëzit e tyre më të dashur. Shikojmë tani fotografinë e parë. Në fotografinë e parë po shohim një familje. Nëna dhe babai kanë bërë dhuratë vajzës. Në anën tjetër çfarë po shohim? Më tregoni? Këtu po shohim se si një djalë i ka bërë dhuratë shoqes së tij. Poshtë po shohim dhuratat e shumta që po besoj që edhe ju i merrni për ditëlindjen tuaj apo për ndonjë festë tjetër. Të ndihmojmë njerëzit në nevojë është shpresë dhe dashuri. Humanizmi dhe solidariteti ndihmojnë për të realizuar bamirësi. Ndihma ndaj të tjerëve forcon miqësinë, dashurinë dhe respektin. Pra, nëse ju i ndihmoni të tjerët, atëherë do të bëheni miq edhe më të mirë. Do të keni dashurinë ndërsjellë dhe respektin. Në fund, do të shikojmë një tetkahore. Në këtë tetkahore janë paraqitur shumë shkronja. Disa, nëse i bashkojmë disa shkronja, ne nuk gjejmë do një fjallë të kuptueshme që ka kuptim, por në disa rase dhe gjejmë, ju duhet shikoni mirë se cilën fjallë mund të gjejmë në këta reshta që i ka shkruar mësuesja. Shikojmë shkronjat mirë. Në reshtin e parë, nuk është asë një fjallë me kuptim. Shikojmë në reshtin e dytë, fillon me shkronjën F, i gjejmë së bashku, festë, pra e gjetëm një fjalë dhe e qarkuam. Fjala e parë është fjala festë. Vazhdojmë në reshtin e tretë, e gjejmë një fjalë që fillon me shkronjën P, e gjetët. Po besoj që po, përqafim. Pra, fjala e dytë e kësaj tetkahore është përqafim. Në reshtin e tretë,
Nuk kemi ndonjë fjalë, po në rishtin e katërt, fillon me shkronjën dhe, është fjala dhurata, po besoj që e gjetët. Në rishtin e gjasht, shikojmë tani, në rishtin e gjasht e kemi një fjalë tjetër, e që është fjala vale. Dhe në fond, në rishtin e fundit, e kemi fjallën që fillon me shkronjën G. Gëzim. Bukur. Pra, në tetë kahore ne i gjetëm këto fjallë. Festë, përqafim, dhurata, vale dhe gëzim. Të pesë të fjallë i përdorim zakonisht kur kemi festat e ndryshme. Për detyrë shtëpie, përgatite një dhuratë për shokun apo shoqen tënde. Merë një karton nga palomat e kuzhinës dhe merë edhe një letër dekorative. Brenda këti kartoni ju futeni një laps, një goma apo një dhuratë për shokun apo për shoqen tënde. Mbështjele me letër dekorative dhe ruaje. Kur të shkosh në shkollë doja japë shokut apo shoqes tënde. Miru pafshim!